ato deformime të qëllimshme të situatës. Ju faleminderit. Faleminderit. Zoti Koreshi, mbështetjet në 96.5 rregullores mund të shpreheni lidhur me përgjigjen e ministres deri në 15 minuta. Ju flet Tirana, dham lajmet. Harruat thoshi këtë. Më nxori mallin e revistës televizive të zonjës Teft Aradi. Ore, po mirë, tani, shiko, o kreta se u fot me baltën, me lumin dhe ti nuk ju vjen qik turp ju, po turp para shqiptarve, nuk ju vjen? O e turp, kur dini pas qyr, kur thoni këto, nuk ju vjen turp? Po hajde pra, shkojnë lushit të ty dhe të shikojnë se qa strukture ke. Kaq, turp. Sepse po të kishin një fije të cipje, thoshit, u boku po e pas kam leshet e cim. Si rika mu këtu. O bobo. Hajde pra lushe shikoj atje. Unë kështu kam qef që ty t'japësh televizit televizive, sepse lushnjat e din mirë se kur rinë atje. Edhe synet liqet janë rrallur atje nuk mere më përsipër. Dakorta? Ajo anestezis, se ta thonë miqe shok të tut, 6 muaj nuk punoj se nuk e gjiste njëri aparatin. Oj, me e derua, oj, kuptoni që të turpimi. Ti sot ke një pacient për 57 ditësh në lushnje, që mjekohet, rri atje, që nuk ka, gjoj këtu, frigorifer për të majt insulinën. E di apo ja, se ka skadur 20 herë, dhe plen vete, dhe akoma nuk përshërojt, qoj pra në Tiranë. A i diti se i ministrë tjetër gjoj prezent, ta të regojnë atë ministrë, po për efekt, merë ambulancën, nuk ishte ambulancën se një ishte Tiranë, një ishte në Vjerë, po vdiste kërë e botës restoran. Nuk vjen pra. Kujtë të regoni ju këto, revisa televiziva, nuk e turp, po lusët hanë mi nga kam, nga sytë. S'ka zgja, është kafshëri, është batërti që fatër infekcioni. Ka në qdo murë, do qatër për të hyrë. Kujtë të regoni ju, po se shikojni pas qysh që i dili kalamajve tu, po keni bërë me jetë njerëzish. Kjo që mënduri. Po keni tjetër ti. Një nga Korça sot që do të bëj, e ta them dhe emri, Dimitë që jemi që shkrua një gazetar sot, ka nevoj për aparat DSA spinale, që sot e ka pajisje po për 2 vjetës nuk e vën funksion. Turp! Por keni pa njëzë në ekologjikë, orë keni qenë njëherë ju atje si ven njëzë rrinë, orë keni pas të herë të smurju, po si ka mundësi si s'vas ministrët e ju gjithë rakordoni fonde për të quja shtetit, pse nuk e bëri të kjo meksia jonë? Po tur për ta dializë, po pse do t'i ki lushjarë që konfirmon me zërin tatë këtu ti, që 52 lushjarë i ki një asë lushe për marë shqipim dializë, ku ti i jep lek privatit. Qa lek që jep ti për rrugën aty? Nuk e tur? As i lek s'marë. Lëm punën prindrit e tyre, lëm punën njerëzën e tyre, djemë të vajzat, lëm punën për t'i qunë fjerë, edhe diti më t'keqe që apet atje vjerë ka vedhë 3 fermjerë. Turp të dializa, ati privatit, haram lek të shqiptarve, se për skandal. Se nuk i punon pajisja e ujtë për freskur ujtë që dun aparaturat atje. Ti të rekomu dializën. 52 lushjarë. A paguajnë taksa këta janë njerëz ta. Pse më privatit vita për lushe, me që i pasi kajtë bukrat mjetër. Lushe ta për 52 veta. Me 2 fermjerë lushjarë. Turp! Tregoni ju spitalet ne. Me më vdesi njerëzit, 90% telefonata unë i ka për spitale. Për spitale 90% telefonata. Tregoni lushin oksigjen e bërë tani të shkurti. Po të dole për një nalë që tash nuk ka asë një që fikë zjarën atje. E ti shkole nga nabe bërë, për shtur pra. Po si ku të zonë të këtu i herë dhe thu, na tregoni visa televizivë, si ku të zoni? Ku që tregoni i lachet, lekë që për blerë vetë njërësit vetë? Analizën konfirmojë për 20 ditës. 20 ditë për një, më janë 3 ditë. Me mikë, ku vetë sa i mirë atje do t'ja bëjnë analizën. Dhe po tregoj një rast tim tani se kisha thënë se kisha bërë në herë. Politik, po ta them. Ka pasi humjet madhë, njerëzore, brenda familjes. Dakor? Një muaj gjysmë për para i bërë urgjenë të shkotë që i bjetë fikt. Nuk gjenë lushjes. I mbasi tensionin i bërë në këtë gath, o dikë se s'ke gjenë. Për një eko vdishë. Për një eko. Kaq. Sepse po t'ishte konstatuar me një eko, zemrës më dhurë dhe i 38 vjeqë, do kështë shpëtur.
E për kaq dish. Për kaq. Sepse kur marrë qeverisë e shtatu përgjigj Tirana. Ai që të soti, o jam deputeti, kam një rast, 30 çapë vdet. Durora të marrë lushe dy telefon. Ç'ës kjo more? Do të marrë Tirana të marrë lushe marrë mua të gjeku jam. Në lusje, që me dung fungi bie për 10 herë lushe zrani barë për 3 minuta. Me dung fungun e plerave. Ju tregoni shëndetësit? Po ju keni që kafsh. Kur të merresh me jetën e njerëzve, mos pati do të kesh ditë zuri të jesh ministër. Po nuk mundet më. Nuk mundet të bëni kështu, nuk mundet më burr. Nuk mundet të shmik që të bash një smur me kancer në spital. Du të shkruaj ty të them që nuk kam nevojë për tender, po hape se ka për jetë njerëzore. Ty të kam shkruaj. Për këtë. Po pra që shpëtojmë jetë. Jetë për jetë. Pse për çfarë po flasim ne sot? Dhe ti më thua dokra mas. Po ne s'kemi asgjë, nuk kemi asgjë, nuk kemi ashensor, më orë vesh pediatrin kat 4. Do të flas unë, pse më do të flas unë që të rregulloj të ashensorit paguajnë lek spitali Lushës? Pse më prindit do ta bëjmë me radhë nga 2 katën, 4 pediatrit? Po keni qenë në pediatri unë kam çu fëmin tim. Ora kanë shkuar infermierët me mbaj ilaçin farmacinë natën, vetëm se nuk tregonin dot që s'kishte, se ishte djali deputetit imi, po tjerët. More. Unë e marroj hallat e mia, unë dhe gjithë ju këtu i marroni hallat e juja. Edhe për tjerë. Po nuk njohën deputetit, ç'a do bëjnë njerëzit? Ç'a do bëjnë njerëzit po nuk njohën deputetit, ç'a do bëjnë? Se janë mes 4 rrugëve. Vetëm i vjen ku ndaj spital, apo i ke vetëm për spital. Pse më duhet të jetë spitali Lushës që na bëre kaq, po mati me gjithë ata spitale që janë ato shifra. Me ato shifra të tuaja, a ka më shumë se shumë spitale të tjera janë? Pse nuk e kemi ne? Shanse të me spitali Ordaçit ka qenë Lusha dikur. 12+1. Pyetë doktor Tritani, dhe nuk është e vërtetë që kontinet i ke parë në 90-s. Asnjë s'është e vërtetë. 2 kontinet që ndohen si pediatrin, si kirurgji, këta që u pasot e ke 2007-s. Por i konstrukton më të rend, i ke lërë ato më të vjetët pa bërë. Kujt i tregoni më burr, pa hajde më burr atje shikoni skaner ku bëhet sot skaneri. Hajde shikoj morgun, rrjesin njerëz aty mbrapa. Se është kafshërisë ferr. Oj. Po keni parë ambulancët e Lushës? Ha më flisni. Po hajde më shikojini, ambulancët e Lushës. Shërbinin, ku nati im kur vdiq, dhe 1 orë gjysmë për të marrë drejtori para aktiv, për të marrë gjenazer nga rruga. Ama se rritë drejtori, gjithë jeni të shpital, 1 orë gjysmë, rritë gjenazër të shpisë nuk vitë ambulancë nga merte. Që ta qonë të morë, ku nati im. Po tjerët, more. E ju të rëgoni miksit? O do të bëni këtë vend, po të pati rëkoni falje, i thoni, o mnik. Lushe që ka patërdi, po hajtë shikoj se s'është fa jotë, se nuk e ti që të lëtë jetër aty. Po të tregosh mua t'i ditë pisi latë. Se si puna sa u Gerta Masiliuta, pse për qa punojnë ne? Për qa punojnë o Gerta? Për qa punojnë e Vici? Për qa punojnë Libejta? Për të vjedhur! Ja për këta punojnë. Për të lidhë kontrata me privat, për të qurë njëzën e privatët. Nga kardiokirurgjia, neurokirurgjia, tjerë me radhë. Se ajtë se këtu ka infekcion të regullojët e atje, do 8.000 euro. Pse do të bëj bypass kur mund ta bëj Tirana? Pse? Pse more? Pse do të vej atje të japë pas dite? Ke spitali X apo Y? Pse? Ne themi kemi shëndetësi falas, nuk është e vërtetë që kemi falas. Paguhet më shumë. Ju dini sa mira njerëz vrat me Covidin, vrat. A paguan njerëzit i mësoj kush ka ju lek të ilaçe që blen njerëz nga Covidi, more kredi me ka 4-5 milion lekë, po çfarë po flisni gjyna? Ju më tallën me këtë njerëz. Dhe mua, sot, me që kujtove komikun parlamentar, ma kujtove dhe një tjetër, një karakat slak të mrapa, dhe i pa shtyllat si i kishte. Unë sot vetët e spitalit i Lushës dhe të presë, dhe të kërkosh falje gjithë dhe tyre që janë shtrur atje, të japësh fjalës që përveç godinës qendrore, të rishikosh statusin e spitalit Lushës, të japësh lekët shtesë, shoferave të ambulancës s'ka guxim të flasin,
Më hedhës patronazhistët nga puna, po të çosh njerëz që bëjnë detyrën, dhe stafi mjekësor, nota 10. Nota 10, mjekët dhe infermierët. Pse? Se në ato kushte as kotën verit nuk është vizituar. Nota 10 se majnë përgjithësinë bën një vizitë pa aparate. I ka fal ai fazën bank, e kuptoni ku erdhëm, vjen ministri dhe inauguron një aparatur të falur ai fazën, se nuk pas ka 30 euro me pagu shteti. Po shteti pas ka falimentuar. Ka falimentuar. Qa të regoni për spitalet? Po mirë, pyetini njerëzve, shkoni të spitalit për një sy as sot njerëzit. Shkoni në gjithë spitalet. E keni si këtë qendër shëndetësore ambulans brenda shkollës. Po e ke dhe komsh në qendër shëndetësore dhe qendër ambulatore me i vend. S'ka rrjetë energji elektrike, asuj qendër shëndetësore 2 me 2. Pse flisim më burë dhe? Kërkoni falje atyre ronjve atje, mjekëve, infermierëve dhe njerë. Pa tjerë më në presin ata, rrinë shikojnë kështu se mos vërtet, kur vdes robi se mos vërtet deputete për tjerë, jo mos e kim me tane. Nuk i kim me tane, e dini që më shumë nuk punoj, e dini që aparati grafie, se theti tu të bëj aparat grafie. E di se aparati grafie kiti akoma me plak, me plak do dali fotografi dale, pritë se mua sa të laje. Edhe nuk duket, ashtë roba më kafsh. Po e pa një ata mjekët që janë tu atë të konstatoj broko plomërni ftovin, po nuk di që të them. Hale më hale. Uaj nuk i kemi pa po fjore apo jo si janë. Po flesin janë se për të mirën e këtyre njerëzve më flasin. Se gjithë shpitone kanë tregulluar dhe unë e kam tregulluar. Po jo njerëzit më burë. Po pse për të të marrë deputetit që janë urgjenca 127-a? Po lera më këty patronazhistë që i njovi lusha ata din, e kam heqë po jo të ballë dhe syrit unë. Kë kam kusurit 7, sa kam numër e bregve. E di patronazhistë, po lera se ti identifikojnë se ku është halli lushje. Që të vinë ato me staf kullu ambulancë, dhe një ambulancë aty e sollën ambulancë me gjithë ja prap donacion. Dhe ambulanca verdhe lushjes, me motor dikur i pet motor këtu tull. Po edhe krevatet e urgjencës i sonë të racion kisha tur për ju. Që vini dhe inauguroni me kishës të gjamia qa ju falë. Tullë të gjërë që ka varrit ky shtet. Keni një drejtar, po losë me bukën e kalamajve të njerëzve patronazhistë që ka ngellë Shqipëri. Se tjetë kur kishte dy fare të katë, iku. Iku mëse nuk rrihet me të vend, se ku të smoret kalaman, unë di 10 veta që ka nikë në Romë, të babini Gjezu. Për hap me emër vëtoni, dhe patronazhistë. Dikur. Mësus, shkatrun jetën, ikën, se nuk bënin dorëdërman në Shqipëri. Dhe këta e dini ju fakt, e dini gjithë. E dini më gjithë. Dhe kjo është turë më burë. Po të paktën, kërkoni falje. Paktën thuaj, do t'a bëjmë. Do t'a bëjmë në fund viti, po këtë do t'a bëjmë fund viti. Po që kemë ven aty për në bërë, edhe më tregon ti mu humorin parlamentar. Po ti u bën humor me jetën. Ti u bën humor me vdekjen. Edhe unë s'bëka humor parlamentar. Po ju keni kaq vite që talli bëthëm me shqiptar. Edhe unë nuk bëka humor. Po çfarë do të bëjmë ju? Çfarë do të bëjmë ju se njerëzit shkelin për ditë? Thjesht ju transmetoj ata që shkel për ditë robi lushje, ja transmetoj para ekranit. Asgjë më tepër. Dhe ju keni parë si është lushje. Hajde të lagjet atje në lushje që ju e një gjithë atje, falin të vërrezën. Edhe unë kam komandanti batalionit Dajna në plagës atje. Zvetë unë atje se është fest komuniste në majtë 50 vjetë. Dhe shish një me që nga fusin në Europë, ju që 50 vjetë a pitë gjakun, mua e familjes time. Po si më mu të bëni ju këta? Po më burë e tani s'dashkemi në integrimin. Europë skeptik të tjetëri. Qështë e Europë skeptik? Nga Europë skeptik. Po ne për atë fjallë e lipë atë Europë skepticizmit kundra jush, se ishit ju kundër Europës dhe botës, u futën burmër, bën vite. 39 vite dërnim vjerrim. E ti sa 39 vite dërnim apo jo? E s'ka marrë lekët akoma ti dërnimit. 39 vite, o mi ka lini dërnimën në nusje ime. Ka që për ka që flisë ju tani. Ma fusti ju në Europë, si me na futi në Europë? Tu është për të futi në grop, jo në Europë. I kërkoni falje shqiptarve, i kërkoni falje lushjarve.
se jeni gjysma qeverisë, ka qenë deleguar aty Lushje dhe meriton respekt pakën për spitalin, pakën për atë tjera dhe tjera me radhë.